Përshëndetje, mirë se erdhni në kanalin tim, unë jam Reha. Edhe sot kela me bo një video shumë interesant, është një unboxing, ose për ndryshe një me qysha komra në aksoj paketes. Unë i kom porosit do sene, një dugoj kineze më zgabosha është, thirët Shane, është Shane, Shane, nuk përdi ta qysh të thani, më në me thani qysh preferoni jo. Edhe sot më kam rri shumë herët, edhe thash pse ju me bo një video edhe bi u tregu që qa ku morë. Edhe po, edhe vazhdojmë, let's go! Okej, atë një. Këtë duke që ka shumë sene edhe piqillëm, piqillëm qa po të të. Shihme Amo shumë sene. Okej, e fillojna me senin e par. Këka e qirëne. Edhe është një kësëshne për telefon. Për iPad ma shumë. Ku morru në, për iPad për mas. Okej, do me dam kjo të veke kështu. Edhe këto. Në në qështët. Next. Okej. Fali se do gjona nuk ja u dija me shqep. Edhe për që ata për mënyra dë qysh mja u shpegue. Po bëse që po më kuptoni. Okej, këtu jënë do 4 varse. Këtu jënë 4 varse të tasit tjerit. Edhe këtu të tjerit. Kjo është kjo për ma shumë që këmenu rrugës që ka na vynë. Ose gjatë ultimev që i bojna. Edhe kjo në gjitet atë në kërë qështët. Qështët edhe këtu në gjitet keset ose së qemull qantat ose qadush që kime lang të përmas që të nëvojit të ty pampirësa ato të qishës edhe kejt. Okej, edhe kjo ka ka orde në drill, krejt. Po. E kjo është për me qit si magnet për me qit iPhone-in ato të ajo flutra. Edhe kjo kanë 10 kruna, edhe ishalla 10 kruna pi bjen asë njerë, jo. Edhe ishalla bëndë, më dhamë përve ka që kjo. Edhe magneti. Êshtë, apo, që kjo për më ka vyjë shumë, është një kësëshne një dritë. Për telefon kur përbëj qështu video për me mba ma shumë drit si do mës mbramja kur përbëj videot për më dalin videot e protokalta ose pa drit edhe kjo është një drit për përduh ka me aqit një bateri kështu që për më nëna me gjithë do bateria edhe këthejna edhe jam të regoj. Okej, janë gjitha bateriat përduh ka bateria dugla edhe tash e këqyrën. Wow. Shumë e mirë këka. Sa bukur tash për duket. Tash për muaj që ato që ato që mu duk ma Madrid. Perfekt. O që a pas ka paketimin e mirë. Wow. Edhe këtë një parë syza. Unë një përqenj shumë syzat edhe kjo e njëti patrull. Këti produkt jo në vëth edhe këta një parë tjeve. Ama janë shumë ndryshë të paketu me të qysh më shami qirë një atë regjit të paketin një kam iPhone case shumë fodrale telefonit patrolla shukoj e këmë zhjetë që to. Woman. Edhe një tjetër, a më bëgët kjo është për Edoni, nuk është për mua. Po, kjo është veç për telefon, kështët e pjesht. Edoni ka do është kështët të i dëkshëm. Next. Okej, mu kam vidë kësëshme si qonda për
për shishe, për shminka, për... për gjithë shka edhe qëtu të qonë ta qështu të plastikës, ishim perfekt edhe këmë shumë shumë mirë, qërë sa me mirë, edhe pse po veke... për veke hera bazen. Apo, që, kjo është kështët. Po nëse dëmë janë gjitha, nëse dëmë, s'ki nevoj. Edhe ty e gjitha. Që të të gjithë shambull në morë edhe i qëtin senet e djollit, shambull atë të pampirësat, kremat, krejt, edhe këto ma shumë e ku marrë për kësuk, që mësmi mojtë në për kufira ose në për garderoba më radikum, po e ki këto e din që qëtu t'jën përbishtë, qëtu t'jën kremat, qëtu t'jën qërobat, a qëka me qënë qëtu të edhe perfekt për duket, shumë e mirë. Edhe pja vlejka për një me. Edhe pse, unë e ku menu që është pak me e madhe, po e ju, ku ka tamën. Shumë e mirë. Ose, cute këka, shumë e mirë, shumë e lezeshme, këto për marrë për shminka. O, sa e mirë, që kjo dhe i sa që më pëlqe mas shumë ti. Mas shumë vëthë, këtu të fytit i marrë gjithë mund dukat ose argjend, edhe dorës i marrë, a për vëth, unë i kam qëtë mindru shpesh, kështu që vëth i kam gjithë mund ndryshëm, kërës i kam të njejtë edhe gjithë mund i kam bijuteri, thjeshtar përshkak se qatë shpesh që i ndryshë edhe s'kam nevoj me blije, se në strejta më një gjithë vesh, për i ndryshë do ditë. Vëth, si do mësë përvejrës unë i përdojë shumë, edhe qëtu perla që ta shishën perfekte. Marrë shumë vëth. A, okej, po, jënë do kese për djolin, për teshat, rrugës teshat, rrugës që kena më nejtë, rrugës, teshat që kena më nejtë Frans, teshat apet që kena më njësë pe Kosovën, pe Francën Kosovë, pe Kosovën Frans, që se sërmësh, nëse, pe Kosovën Suedi me në varë. Ama këtë rrugën, Kosovë, Suedi, Frans, këtë qëtu e me shtetë ishatë që me ditë cilat jenë për rrugë, cilat jenë për atje, cilat që edhe ma të letë e bënë për të kini kese që është përshënëm për së të fatë për qëka është që e kese. Qëtë që shtë shumë mira edhe po më qërë kanë kështët. Perfekt! Apo. Edhe kjo është një nësëserë, më qënë për nësëserë. Edhe po më gjithë ka me këto, dhe më thonë ku të shkëjsh, i merë që keme marrë me veti. Qonë ta po më shërë, kjo pas ka plët vend, që a du shtu të shme marrë. Edhe këtu pas ka gjepa, edhe këtu, edhe këtu, edhe këtu. Edhe veqë më shilë, edhe merë me veti. Edhe për mas pas ka gjep. Shumë, shumë mirë. Shumë e përstashme, për oki, o, sa të bukër. Këtë ja pëshën e po. Jardë në funit, edhe këta vëtht. Këta për qëtë në vinë rrugës, që ke që kjo këtë, pas kanë qitë, pas kanë zhe, pas kërë. Ama po që këtë në gjitë, tipo ka gje pëshë, shë. Shëmë i mirë këta, edhe se përshihni këtu. Shumë, shumë praktike, shumë e mirë, edhe po duke më kanë kvalitet e mirë, kështu që... Okej, kjo ke video për sot, edhe shpesë që ju ka pëlqy, mu produktet të më pëlqyën për veti shumë, edhe bashkë më ka dalë qysh unë e komenue që vinë, edhe si në foto, kështu që ko me porosit ma shumë për i kësa e faqës se për një me pja vlejke edhe qëmime që i ka shumë të mira
edhe faleminderit shumë që u shiku dhe që të edhe faleminderit për sëri, mos harroni me bos subscribe kanalin se më një mani shumë mua edhe ju që jeni të interesun për me më këqyr ju një mani edhe juve se sërë të qenë një YouTube ndalë fotot e mija edhe dhe zne zilën që mund njoftue që unë e kur qenës video ju me po edhe faleminderit shumë like videot, komentone se do nëse zdo në leqa me bo edhe ju duat.